Cilat janë historitë? Silli, silli. Silli se po sillni histori, ai djali që po e përmendi nuk është fare këtu në Big Brother. Po e sollët. Për Krisin pra. Po shpikni një histori e cila nuk është dhe po sillni një djalë këtu brenda që nuk është këtu prezent. Ai djali në program zemër. Kemi qenë në të njëjtin program ne atë. Po ai djali nuk është këtu. Është i njohur për publikun. Nuk është këtu. Jo, më nuk është njeri nga rruga. Këtu. Po mirë, po, njerëz publik, njerëz publik ka sa të duash. Njerëz publik ka sa të duash. Kam dalë unë edhe me njerëz të tjerë publik, pse nuk e përmendni? Kam dalë dhe me njerëz të tjerë publik. Ju me kë ke dalë ti unë? Po e dini, e dini ju se ju keni informacion shumë. Kam dalë dhe me njerëz të tjerë publik. Pse nuk e përmendni? Kam informacion shumë për ty? Sa të duash keni. Kështu pra the ti kam informacion sa të duash për ty the. Kështu the ti. Tash më shkruajnë njerëz sepse përmende komentet tash edhe mua më po shkruajnë njerëz. Po ti pra sikur nuk influencohesh nga njerëzit, bëj gabim unë që influencohem nga njerëzit. Pikërisht, i kam thjesht i kam lexuar dhe i kam injoruar, po jo se më tregove mua komentet dhe më cilësove mua për këtë njesh ti. Se ti për çfarë njesh, ke bërë heroizëm të madhe. Iko Selina, futi për ca gjëra më të mira se ty njihem. Futi çaj, po futi çaj. Për ca gjëra më të mira se ty njihem. Futi çaj. Për ca gjëra më të mira se ty njihem. Futi çaj. Prek, është se për ca gjëra më të mira se ty njihem, dhe kjo është e sigurt. Forca zemër, mos u dorëzo. Je e fortë, qëndro e fortë. Jam. Qëndro e fortë. Më e fortë se ty po. Qëndro e fortë. Më e fortë se ty po. Po ti le programin për komentet. Lash programin për komentet. Unë lash programin se s'më interesonte më programi. Jo, më ti kështu the, po ty s'ka interesuar një herë.